Elea Norvegjin për Kosovën. Por 2 vjet pas udhëheqjes së Ministrisë së Mbrojtjes, Armen Mehaj sot dha dorëheqjen nga ky post. Fillimisht lajmin për dorëheqjen e tij u konfirmua nga kreu i qeverisë, Albin Kurti, përmes Facebookut. Menjëherë pas Kurtit reagoi dhe vet Mehaj. Ai shkruaj të gjere gjatë për punën e tij si ministër në krye të këtij institucioni, por nuk dha ndonjë arsye specifike. Kjo kërkes prej anës si me ka ardhur për arsye familjare, për të cilin e kam njoftuar kryeministrin Kurti me kohë që më parë, ka shkruar shkurt Mehaj sa i përket arsyes së dorëheqjes. Kjo nuk është dorëheqja e parë një ministri në qeverin Kurti. Rifat Latifi, ish ministri i shëndetësisë, kishte dhënë dorëheqjen nga posti i tij në fillim të muajit tetor të 2022.